Përshëndetje edhe për ju, Varga. Kënaqësi e veçantë t'ju kem drejt për drejt. Do të nis me ndryshimin publik, në fakt mirëmbajtjen aktuale të ndryshimit publik. Keni kontraktori cili ndërhyn? Po, ne kemi një operator ekonomik që ka kontraktuar punën në vitin e kaluar në muajin e 10, do të thonë është kontratë 36 muaj. Jemi momentalisht duke intervenu në disa pjesë të qytetit, në disa fshatra, kështu që besoj se gjatë këti muaj të përfundojnë gjitha intervenimet aty ku është paraqitur nevoja dhe ka dëmtime të poçave elektrike. Mirë, nuk është, ka qenë një periudhë në fakt në PEJ ku bëhej edhe qëllimshëm në mënyrë të organizuar kjo dëmtimi. Nuk po ndodh më, ha? Ka përfunduar ajo periudhë. Po, shqeqa tash, më i bethon që ndërsta persona pa përgjeshëm, ko pas kohë intervenojnë, shkojnë i prishin ato siguresat, ose i dëmtojnë edhe trafët, ose ka ndodhë dhe rastë kër i kanë djegë ato tërsisht, po, këto mujtë e fundit është dëkuri pak ma e vogël. Kjo, dhe ne i kemi operatorin ekonomik që është, do më thonë, aktiv në gjdo pjesë aty ku paraqitet nevoja, po ashtu i kemi edhe një ekip këtu në komune, do më thonë që është ekip brana komunës, ose më i më thonë zyres kryetari që intervenon në pjesë ku janë paraqitet në disa nevoja ma të vogla, si kjo prisha siguresa, ose kputja në të një kablos, ne nuk e angazhojmë operatorin ekonomik që i kemë kontraktuar, do më thonë, privat, po intervenojmë me këtë ekipën tonë këtu brana komunës. Se keni bërë kë ekipë edhe brenda komunës, se kjo është shumë Po, i kemi një ekip e tre personave që kanë një kamionet, ose më i me thonë kranç, që janë të specializumë, ata intervenojnë edhe në për objektet komunale, pas e dim që është një nevoj shumë e madhe brenda objektet komunale, po ashtu kur parashitë ndë një nevoj, në ndryshim publik i dërgojmë edhe këtë ekip. Mirë, më intereson nëse mund të dërgoni këtë ekip ose një tjetër në Jablanisë të Leshanit, është një pjesë e veçantë. Kam përshtypjen që duhet të jetë ndonjë prishje më e madhe, se e kam adresuar edhe një Po, ose tash, dy. ne kemi marrë edhe nga qytetarë shqetësime për atë pjesë, do të thonë në fshati Zahaq, Ramon dhe Lugi Leshanit, që thojmë na, dhe Jablanica Leshanit. Besoj si gjatë kësaj jave, do të thonë plani që të vazhdohet në këto fshatra të bëhet përmirësimi i rrjetit elektrik. Mirë, sanimi i pranverori rrugëve ka filluar, po bëhet, kanë filluar Po, punime? ne do më thonë dikun para 2 ose 3 kemi fillu me operatorin ekonomik që e kemi për me mbajtje të rrugëve dhe hapsirave publike këtu në qytetin e Pejës. Jemi duke intervenu në qendrën e qytetit, ku kemi pas disa dëmtime të rrugëve pasi që ka qenë një kohë gjatë që nuk është intervenuar në to, si s'kemi pas mungesë të operatorit ekonomik, kurse tash shpejt dhe të kalojmë në këto rrugë dytësore dhe anësore të qytetit dhe si fund në fshatrat ku janë të dëmtuar ato rrugë. Ishte kënaqësi që ju pata drejt për drejt, drejtor. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mbesim në kontakt.